ora ka shënuar, nejse, pas kanë arru me këthi orën, ora ka shënuar 2, e sa do në pëdal mi pyt njerë se a përdori ma shumë Instagramin, Facebookun, a këto tjerat, Twitterin, qka përdori ma shumë, edhe disa pytje që i këmë përgjigjet për ta, të këshyrim qëfa përgjigjen qytetartë që kena mi taku rrugës. Falë veç pak. Festem. Festem, a përdori ma shumë Instagramin, a Facebookun? Kove të fundit Snapchatin. Snapchatin. Instagramin, Facebookun jo? I përdori, po marral. Marral. Fëtën e fundit, kur e ke qitë? Pram, në Instagram. A merë lojka shumë dhe të interesojnë lojka? So puna që më interesojnë, po mare. Merë lojka. Nëse merë pak me një fëtë lojka, e fëshim fëtën? Jo, se jam i varu prej ty në. Fem dirë shumë, hajde e bojna një snap, ma se përthu e përdori snapin. Edhe kje kom e shkuveq. Festime përdori në snapin, ma shumë. Majs, festime, pra. Ja, ja, vlodhë të. Emrin t'luta? Bear. Bear, deshta më t'a bu një pytje. A përdori ma shumë Facebooku në Instagramin? Allah, nën përthu ishte kur njanën. As njanën se përdori. Nuk i? Jo, kam bosh veshkat. Këtë, a qatë fëtë në herë? Jo, jo. Qatë fëtë? Stani, as për lojk, as për kërgjë. Mas mire. Kemi këtu nga mëma Shqipëria, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mund t'ju bëj një pytje një të votë skëllfare. Përdoni një rjetët sociali, Instagramin, Facebookun? Pa tjetër. Cilën përdoni më shumë? Facebookun, edhe Instagramin, po më shumë Facebookun. Kur keni hedhur foto e fundit, për njërë të fundit? Para një ore. Para një ore. Mirë, kur merë like a pak, e fshim foton? Jo, në asë një mënyrë se për kje i vetë. Po, qëfar foto nuk do të kishe vendosur kur në Instagram? Nuda. Fem deri shumë, ju përshëndes, kaloni bukur këtej. Qika, këk një treja dhe di që në olë, se një kom shruqe shumë. Po të pësë diqka, a përdur ma shumë Facebookun a Instagram? Instagramin. A qatë fëtë shpesh? Po. Kur e ke qitë fëtën e fundit? Tja. Kur merë lojka pak, a e fshin? Jo. Qfar fëtë së kështë qitë kër? Varet. Varet. Dë me thonë? Dhe me thonë kërfare. Kërfare. Ok, vendirë. Instagramin a Facebookun e përdorim? Dyjet ka pak. Dyjet ka pak. Kur ke qitë fotot kohët e fundit? Herën e fundit? Më shumë në Instagram. Sët? Ja, para njove. Kur së merë lojka shumë, a e fshim fatër? Paj, ose më pjodhi. Më pjodhi këtë Instagram? Jo, më vjetë Instagramin se më pjodhi. Ok. Fotën e të e fshim. Ok, mirë shumë. Qfar fotës kështë e qitë kërë? Pa t'i shka qësë pa të shënë edhe... Shambull nudë? Nudë të shëshë? A jo? Jo, jo. Ta më buna, veç në dedi. Ok, ta më dire të shëtë. Që të fëta a kënë me qitë në Instagram a në Facebook? Se dim. Nuk e të një. A përdojnë ma shumë Facebookun a Instagram? Dyat. Kër e këni qitë fëtën e fundit? Unë e prom. Prom. Para dy dite. Merë në lojka pak, a e fshine? Jo. Co lojka e merë në zakonet? Fundit i kom 30 e diqka, se s'kom shumë Franca në Facebook. Stanin? Stanin. Qe? Qfar foto s'kishe qitë kur? Qfar foto? Foto që shpesi i paj, thjesht. Gjithashto. Deshta me t'py diqka. Emrin? Ona. Ona. A përdur ma shumë Facebook o na Instagram? Instagramin. Kur e ki qitë foto në fundit? Para një ove. Para një ove. Kur merë foto, më foto, loj ka pak, a e fshina e len? Hello? Mirë shumë, qëfar fëtë s'kishe qitë kur në Instagram ose në Facebook? Në do. S'kishe qitë? Jo. Me thonë këta që pësjesën këngëtoret? Punën vaj. More qa po bëni. Ok, vendin. A përdojnë ma shumë Instagramin a Facebookin, djema? Facebookin, Instagramin. Kur e keni qitë fëtën e fundit? Gje. Në është ta një ollë në shumë. Sa lojë e keni marë? 5 lojë që të dykon. Jo shumë 32 diska. Kur të merë një pak lojka, a i fshine? Ja. Jo. Qfar foto s'kishe qitë kur? Foto palidhje në e sen. A palidhje? Po. Në është ta me gru s'kishe qitë foto. Me gru? Po. Se? S'ko një ujnë është... Zeloza? Lindi gjelosia. Zeloza. Hajde me bujna një snap për fëmë fëmë tjere të shumë. Shkojnë. Shumë fërë këna me dalë. Me njërë të matë po, qa me bojë që shëtë, i përshëndan së të ndjenë që të mirin, i respektaj të ndjenë.